Shreja, ka veshur një bluzet të Stradivariusit, ka veshur një fund që ja ka sjell një faqe, shapka të de facto, Elci Waikikit më duket, se i kam edhe unë, edhe çanta e Dokës, edhe atë Minions ja kam marrë unë kur kam qënë në Mustar, është më lezeqëm. Edhe vodka, și sa e bukur është bërë, më e bukur sa e goca të. Mersi, përshëndetje, përshëndetje kanalin tim. Përshëndetje goca të una, përshëndetje. Hej. Dhe po vëmë të kërëju. Gjova 7000 lek këtu te Moa, këtu te Ringu. Dhe kishte shumë gjatë fizikshme. Beva tregoj në shtëpi. Dhe këto mund t'ju. Dhe kjo do të marrë në gjëra të njësoj stilure. Dhe i te mos i mërë të rukë të bëhet nga bështë i shpia fëmijës. Hej! Shikoni si jemi mbushur këti. Erë si atë. Sa e bukur që nga vërë. Sepse unë në fakt nuk më pëlqejnë kur flokët një bisht, po kur i kap gjithmonë kam komplimente, por që varë ja sa bukur flokët, dhe më thoni më shkojnë apo nuk e di. Ai fresh for compliments. Më shkojnë për komplimente. Po. Na kush? Na yjet e mia. Hajde bëna. S'po mbaj dot kamerën për zotin se kam një çantë plot se s'duket, është plot me gjëra. Dhe kamera është 5 kg kamerë. Jam lodhur shumë. Dhe duhet ike. Kjo është lodhur shumë, theqi. Kjo është lodhur. Po në me ndje me e bere, hajde. Puç, shqipemi pas taj. Unë isha në fund, gjitha kjo u lodhur shumë. Shikoni sa të mira, po mi bën erë si këtu për drek. I këshin gjelur nga darka romantike me të dashurin. Dhe da të shumë gjelur me ashti. Jemi larg detit fizikisht, po shpirtërisht jemi shumë afër, sepse edhe me këto pjatat blu në fakt. Të lumë shinduar tërsi, ka e me danos, dhe të duken shumë të shishme.
Këtë bje telefoni. Hej, tani dola nga shtëpia e Ersit, është ora 8:30. Edhe Ersi vajti për në fresk, në daj do vinte dhe një lokal. Mua sa ma të se bukur kjo, ma që jajt, shkoni se e bukur. Hajt, hajt. Ike. Edhe tani do pres kristalin që të më qojnë në shtëpi. Dhe kështu. E më kërkuar. Dhe ka marrë gjërat. Që do të regoj në një video në YouTube që farë mora tek 1.1 euro dhe bleva dhe disa bijuteri. Hej, që kemi? Nuk përbishëm që në marrë në shtëpi dhe në fakt fytyra ime duket super lodhur dhe kam përdorur këtë larsin për fytyra që është shumë mirë. Kam marrë tek 1.1 euro edhe do përdorë këtë larsin që kam pasur po i vijen fundi dhe prandaj do të marrë një larës të ri. Gjithashtu përdor edhe tonikun e skin coat. Gjithashtu do përdor edhe një mask që kam marrë tek 1.1 euro. Dhe tani do nisim me trajtimin e fytyrës, do heq këtë make-upin këtu. Ky pisliku ishte i gjithë te fytyra ime dhe do vendos se sa pisllik mbajmë në fytyrë. Prandaj është shumë e rëndësishme që pas make-upit gjithmonë të krijoni një rutinë e darkë që ta pastroni. Mendoj se rutina e darkës është shumë herë më e rëndësishme se sa rutina e mëngjesit. Në qoftë se më duhej të zgjidh tani. Siç u thash, për fytyrën do përdor këtë larsin që e kam marrë tek 1.1 euro, kam 2 ditë që e kam përdorur dhe në fakt më kam bërë shumë e kënaqur. Dhe do t'ju tregoj se si është si formulë. Ej, yje, nuk barova akoma. Sepse tani bëra një mask për këmbët dhe në fakt që nga shumë relax, do e mbaj 20 minuta dhe këtë maskën e bleva tek 1.1 euro aty tek ish stacioni autobusave dhe nuk e di për ndeshën që ditëshëm. Është hera e parë që më provoj një mask për këmbët dhe realisht që ose nuk keni provuar duhet ta provoni se që nga super qef. Tani vendosa spinaqin për të sjerë dhe do t'a lë disa minuta dhe ju sugjeroj që t'a bëni këtë recetë, spinaq të zjerë me vaj ulliri, me limon dhe me kripë, për shumë i shishëm dhe nuk ose duat të ha diçka të rëndë për darkë, është ora 12:30, tani barova editimin e videove edhe kështu, thjesht doja t'ju tregoj se sa shumë duket tani dhe se sa pak do duket pastaj. Dhe ja, spinaqi. Dhe ja, tada, është një nga ushqimet e mia të preferuara, kam të pëlqej shumë. Dhe vetëm kështu e ha spinaqin e sallat, kurse e gjell, nuk e ha fare. Unë tani do bëj drekën, do bëj gjell me mashurka, tu kam domate, qep, karota dhe patate, gjithashtu për shikoj dhe të novelën time që është një nga të preferuarat. Ozani dhe esra. Gjithashtu pleva edhe një kile mish viçi që më duk shumë i mirë. Që parë dola dhe për pazar dhe në fakt dy qëra mora. Mora një puk. Mora këte ivin që ka dalë tani që është me mjeder dhe limon. E kam provuar dhe më duk i lezeqëm. Mora gjithashtu edhe një kosë që do bëjnë një mbërësirë pastaj dhe nuk kisha kosë, por asë qumë është që duhet e zitja dhe me lira. Ishte kosi, sepse qumë që nuk e konsumoj farë, po të vaj se tani në verë. Gjithashtu duhet ju të regoj edhe këto gjërat që ka marrë tek 1.1 euro, ka marrë këtë çantën që është Hakuna Matata. Hakuna Matata.
Ananana, shumë e bukur, më ka ndihmuar shumë për pazarin, gjithashtu mund ta marr edhe për xhiro, mbas ditëve, para ditë, shumë e rehatshme, shumë e kombinueshme, më pëlqen shumë, është fik stili im, mund ta marr në shkollë, sepse vdes për këtë lloj çanta, shija duroj, duke shumë in me këtë çanta, duhet marr edhe një tjetër që një ta kem për pazar, dhe një për ta kem për qef. Pastaj mora këto kutit kështu ndarse, do me thënë që janë me ngjyra, dhe këtu mund të fus erzat. Dhe kështu t'i hapim ta një marrë një thik edhe t'i hap. Dhe voila, janë kështu. Ok, ngjyrat që nga në shumë cute, ngjyra pastel, kështu si i kam në qef. Mora këto për kek, ka 100 cop. Dhe ju e dini që mora të psi, po më duheshin pa tjetër si këto. Dhe janë kështu. Ok, do t'i bëj sot këto mbi sirkat e vogla. Realisht kam gjithjetën që po them të bëjmë për sira. Pastaj mora këtë pasqyrën, që edhe këtë e kam pasur tek shtëpia e Ersit, por e dini jo që ne u ndan dhe si jemi bashkë, që kështu më duhet të merrem për veten. Edhe është shumë e bukur dhe në fakt që është gjëja që më kam pëlqyer më shumë në Instagram, kur kam treguar nga 1.1 euro. Është kështu. Normale që do ta bashkoj sa fiksu se këta ku shi ka fiksin këta. Au! E kam shumë qef. Anti-stress. Edhe kështu do ta formoj. Dhe voila! Shikoni sa e bukur. Më pëlqen shumë. Kurse një anë e kam me zmadhim. Dhe në qofë se keni qef të bëni make-up, apo të keni një këndë të bukur për foto, për Instagram, apo në qofë se doni të bëni disa foto interesante në piknik, mund të ameni me vete dhe mund të realizoni foto shumë shumë të bukura, dhe të bini në sy, në qofë se keni në një bashkëpunim, ose nëse doni të hyni rrugës drejt blogerizmit, dhe në mund të bëni disa foto në qofë se nuk e keni bashkëpunim, por të bëni disa foto të bukura që edhe faqet të shikojnë se sa bukur punoni ju, dhe t'ju kontaktojmë pse jo mund të bëni disa foto shumë cute. Unë dhe prenda e mora, sepse është realisht shumë e bukur dhe duket si këto të vjetra. Do me të njëra sugjeroj që ta merrni. Janë disa gjërat që pa tjetër duhen marrë. Para se të mbarojnë të gjitha. Do t'i pus këto në frigorifer tani. Dhe po më pëlqen shumë ky këndi këtu, blond gjyra. Unë nuk heq do të kur dorë nga korniza, sepse ja duroj realisht dhe mundohem gjithmonë që të ble korniza, sepse japin shtëpisë më shumë ngjyra, më shumë duket shtëpi më e madhe dhe nuk e di, më pëlqen shumë i japin jetë shtëpisë si lule dhe kornizat. Dhe kam fotokopiuar disa printuar në sak, disa foto shumë të lezetshme ka Pinterest. Do t'i vendos dhe të shikojmë që farë do bëjmë këto dy kornizat, gjithashtu kam edhe këtë kornizën këtu, që e kisha dhe në poliçan, që kështu masolli, babi, dhe kështu do kryojmë dhe një këndë të bukur. I hoqa të gjitha kornizat që kisha këtu të këtë tavolina, dhe do mundohem të bëjt diçka më minimaliste, jo aq stil i çmendur, bëjmë një ndoshta. Dhe të qka në minimaliste, por gjithmonë në pak element bëjmë janë. Dhe hoqa dhe kornizën aty, s'ma pëlqen të shumë, dhe doja të qka më të thjeshtë, si ajo ndoshta. Edhe kështu do reguloj pak këtu, se është bërë shumë rëmuj. Bukur, pas dushit, do vendos edhe maskën, që është me panda, dhe gjithashtu, ups, me kasa dhe lemza. Ka pasur dy cop, e ka pas përdor erësi dhe do të nëzirë. Dhe tada, jam një zënjur shpanda e lezeqme. Ups, dhe që është gëllët, ka dhe lëmë. Kuna me tata. Do të mbaj 15 minuta dhe gjithmon duke e masajhuar. O, zot, gjithmon duke e masajhuar fityrën. Kështu. Kështu.
Ja, kjo është dreka ime që ju tregova, mashurka, bëra dhe një salat. Edhe më bëftë mirë. Tani vendosa pak rrobat me ngjyra, se realisht ishin bërë gjitha për të larë. Dhe tata i lava këto kutit. Dhe tani do marr erëzat që tifos këto. Dhe këtu janë të gjitha erëzat që un kam në kuzhinë, dhe kështu duken shumë pise dhe realisht e bëjnë shumë pisë raftin ku i kam vendosur. Dhe do t'i hedh me kujdes, këtu është piper i zi dhe mendoj ta hedh tek erëza. Tani do marrim keri. Pas të gjeroj shumë keri në ramen, tavë me patate, jep një shije shumë të veçantë dhe të mirë. Edhe gjethes me mashurka i hodha pak sot. Në realisht lëngu kështë dalë shumë shumë i mirë dhe me ngjyrë. Adhuroj erën e kerit. Tani kutin e fundit do të hedhim piperin këtë specin e bluar, nuk është se më pëlqen. Do shta nuk isha marrë më të mirin, ose nuk është pikant, nuk e ti. Ka një shije pak si dru. Do të hedhim të kutia. Dhe këtu kam të gjitha erëzat, normalin në qofë se vendos ka pakon duhet i hapë se cilën një nga një që të di kush erëz është, pra ndaj ka marrë këto etiketa tek 1.1 euro dhe do t'i shkruaj emrin e se cilës. Dhe ja, këtu janë të gjitha kutit me erëza dhe kanë emrin e tyre. Të bëmë kështu. O t'i vë aty tek sirtari. Ose e keni parë të rejas tips, unë mora këto tek 1.1 euro që bën akullore dhe do i kry pak pjesh dhe gjithashtu të jetë si kuj ivi me mjedër dhe limon. Dhe ja, e gjithë pjeshka ndoshta kam bërë shumë, nuk e di. Dhe t'i vendos të këto për akullore gjasë më. Thjesht do i ndonjë gjë e ftohtë, si gjë më shumë, por s'ka gjë, rëndësi ka ideja. Dhe ja, tani ta kapim Pepsin. Që nga me ngjyrë bukur raz. Pas ka erë shumë të mirë.
Dhe ja, ka që thjesht. Nuk e di, nuk e kam provuar akoma që t'ju them. Gjithashtu, Ivi që mora është me 0 sheqer. Gëzuar! Këtu kemi të gjithë përbërësit që do përgatisën për sirën, do ju lëdhe recetën poshtë, aty ku e gjeta unë dhe ishte la dalin të mira se nuk i kam bërë asë njëherë. Këtu kam Oreo, biskot dhe bëra copa-copa se nuk isha çokoladë, por përsëste me Oreo dhe dalin e zeqme. I hodha sheqer, thjesht një filxhan të vogël, pa një ves, i vogël jo, po filxhan. 3 kokra ves, që farë kam bërë nuk e di, do i hedh kosin tani. Edhe mjellin, mos ma kërkoni këtë recetë se di për vete, po ja fusko. Hajde, kjo është e bukra e gatimit. Do t'i prap lemza mua, do t'i hedh mjellin. Dhe si ky pluri për fryrje. Dhe po e trazojmë. Tani do t'a ndaj brumin që bëra, gjithë të masë, do t'a hetë e këta si këtu, dhe këtu do t'i hetë si kjo me Milka, thjesht për në gjyrë. E të duket kjot kjot. Po dëgjoni lavatricën dhe nuk e di ma shpifi. Gjë që unë urrej më shumë është të gatuaj ëmbërsira, sepse bëj shumë rëmuj. Edhe tani do përpiqemi që mos të bëjmë shumë pisë. Dhe ja, kjo është tepsia e parë, në qofë se do nga përqenjë do të bëjmë gjithë brumi se më dollu shumë. Në qofë se jo, do të flakim brumi me leze dhe do bëjmë gjasë nësi ku nuk bëm asë një herë. Do t'i dhe recetë. Dhe ja, jam bërë, këtu në sy duken super të shishme. Dhe ja, duken shumë të mira, tani ta shikojmë a janë të buta dhe t'i lë pak. Të pullojnë, po kështu, duke shumë të lezeqme. Voila, dollën vërtet shumë të mira, nuk kam se të gënjej. Bëra tepsin e dytë tani, dhe i kam ngrënë, që unë si ha shumë ëmbëlsira, por realisht janë shumë të mira dhe të pullëta. Kjo është me pjeshk, ndërko bëra edhe me qokolatë, po e hangrata. Ja të tjera, këto dollën pak më të mëda, se doja që të mërënin sa më shumë brumë. Edhe tani të të fetasim këto dhe janë shumë të buta dhe vinë shumë mërë mirë. Ikonit qëfar janë bërë këtu të shofim. Ndërkoha të kemi më pëlsira dhe do i provojmë të marim i si kjo tani që bëra. Wow, sa e bukur! Pra sugjeroj që të gjithve që të aboni në shtëpi, dhe ta provoj dhe do t'ju them që fësë është e mjerë. Provova dhe realisht është
super, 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 super e mirë. Provoni dhe do më besoni. Hej vajza, faleminderit që morët pjesë tek videoja ime, vlerësoj shumë që më shikoni dhe komentoni dhe i bëni like, në qofë se këni arritur tani në fund, do doja shumë që të dërgonit një figur me 1 zemër gjyrë blu, okej, gjyrë blu tani që të gjithë. Faleminderit shumë, i lexoj që të gjitha komentet dhe faleminderit që ekzistoni dhe më shikoni mua, nuk e di, jam shumë e lumtur për këtë gjë. Faleminderit shumë, mos harroni të bëni like, koment videos dhe ndoshta të më ndiqni këtu në YouTube, do më bëj shumë qefi dhe do ta vlerësoja. Faleminderit shumë dhe natën e mirë. Ciao.